kërkon falje. Për miellin. Po. Për miellin. Edhe për leckë të kërkova falje, valla. Jo, nuk më kërkove për leckë. Vallaj, po që qështu më re vëllai, a po harron fjalët tash e ki. Mirë, pa merak, në rregull. Unë po të kërkoj falje ti apet po vjen këtu edhe po thu jo fytyra jo fytyra. Mendova se nuk më kërkove për leckën. Mendova se nuk më kërkove për leckë, qetësohu dhe më lër të flas. Kur vjen ti me leckë, kur vjen me leckë ti, të më ndjek mu. Të kam falur. Ti vetë je e pistë. Të kam jo falur. Të kam falur. Të kam falur. Lëre leckën e pistë, të thashë dhe një herë. Po ti mos më thoni pistë. Ma bëje në trup, ma bëje në trup. Nuk të mërzitesh fare. Po, për kokën time. Po tash ti qysh luan ti, qysh luan ti njëjtë unë s'luj njëjtë. Ah, jo ti e do, ti e do me çu në ekstrem. Ti e do me çu në ekstrem, po jo me fytyrën time. Apo luajn. Jo në fytyrën time. Apo luajn, jo në fytyrën time me leckën që fshihet tualeti. Se s'ta lejoj kurrë. Jo trupit tam. Ah, jo trupit tam. Jo trupit tam. Jo trupit tam. Jo trupit tam. S'du ma prek trupin. S'du ma prek trupin. S'du ma prek trupin. S'du, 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 s'du. Edhe unë nuk do të çosh me miell. Me krejt banorët që të shihen, s'du ma prek trupin. Edhe unë nuk dua të ma mbulosh krevatin me miell. Mos ma hajde mas me leckë. Erdha me e vazhdu gjën me miellin te tualetet dhe më bëre qull. Edhe s'di të më nalë. Kur mundesh e si burrë të më thoje mirë, hajde, më gjuj edhe ti edhe hajde t'japim dorën njëri tjetrit dhe natën e mirë. Po du me lujt, për çka? A, vërtet, në rregull. Kërkove falje, më fal edhe ti mua shumë që paskam bërë ekstremin unë ty, okej? Nga nesër e mbrapa, mos guxo më as ti as i lojë as unë as i lojë. Kaq. Edhe pse sot nuk ta bëra unë lojën. Ishin gocat te krevati jot. Nuk të kam hedh grimcën e miellit. Kaq. Natën e mirë. Kaq. Hajde edhe një herë dhe afrohu. Sa tregoj unë, mos mirënjohës. Hajde, Eglita, hajde.